Një sulm në tempullin e komunitetit të vogël Sik në Afganistan ka lënë të vdekur një adhuruës dhe një militant taliban si dhe sulmues të pa identifikuar. Tempulli në kryeshtetin Kabul u godit nga një bombë herët në mëngjes kur rreth 30 persona ndodheshin brenda. Ky është tempulli i fundit i sikëve në kryeqytet. Udhëhecit e komunitetit vlerësuan se fundmi se vetëm 140 sikë mbetën në Afganistanin, kryesisht musliman, nga 100.000 në vitet 1970. Një zyrtar lokal në Vendxhari ka thënë agjencisë së lajmeve Reuters se talebanët nuk po i lejonin sikët të hynin në tempull pas sulmit. Pamjet televizive treguan shtëllu nga tymi që ngriheshin nga zona. Një zëdhënës i talebanëve i tha agjencisë së lajmeve Reuters se sulmuesit kishin tentuar të drejtonin një makinë të ngarkuar me eksploziv në zonë, por ata shpërthyen para se të arrinin objektivin e tyre. Talebanët, të cilët morën kontrollin e Afganistanit vitin e kaluar, tha se një operacion pastrimi ishte ende duke zhvilluar, edhe pse sulmi kishte përfunduar. Sundimtarët taliban të Afganistanit thonë se e kanë siguruar vendin që nga marrja e pushtetit në gusht, por zyrtarët dhe analistët ndërkombëtar thonë se rreziku i një ringjallje të militantizmit mbetet. Sulmet e shumta kanë ndodhur muajt e fundit, ku disa janë marrë përsipër nga grupi militant Shteti Islamik.